Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ekspertët, mos e bëni këtë gabim, ja përse nuk duhet të mbani telefonin pra në shtratit kur flini. Shumë prej nesh, shpesh i ka zënë gjumi me telefon në torë, prandaj duhet të tregojeni të kujdesshëm në këto raste. Disa të tjerë, mund edhe ta vendosin atë poshtë jastëkut. Por në një studim të fundit, na thonë se duhet të hiqni dorë një herë mirë nga ky zakoni i keq, pasi mund të dëmtojë rëndë shëndetin tuaj dhe të lërë pasoja gjatë gjithë jetës. Kohët e fundit, Instituti Kombëtar Shëndetësor në Britani ka zhvilluar një studim ku rezultatet e tij na paralajmërojnë të bëjmë shumë kujdes në dozat dhe rrezet që mund të ofrojnë telefonat tanë, pasi mund të shkaktojnë sëmundje të tmerrshme, sidomos për sytë dhe për memorien tonë. Rrezatimi i telefonit celular mund të paraqesë rrezik si për atë shëndetësor, ashtu edhe për memorien tonë. 6% e minjve meshkuj të ekspozuar në të njëjtën kohë ndaj rrezatimeve të telefonave tanë celular patën zhvillim të ngadaltë të kujtesës së tyre, dhe mbi të gjitha, ata patën edhe probleme me shikimin. Pjesa më e madhe e njerëzve janë mësuar tashmë të mbajnë në shtrat ose poshtë jastëkut telefonin celular. Kjo jo vetëm si një mënyrë për të pasur më pranë përdorimin e tij dhe për të zgjuar në mëngjes me zile të alarmit. Megjithatë, mjekët këshillojnë vazhdimisht se mbajtja e telefonit poshtë jastëkut është e rrezikshme për shëndetin tonë, dhe dy janë arsyet kryesore dhe të forta. Së pari, mbajtja e telefonit poshtë jastëkut ose në cepa të krevatit rrezikon të mbajë zgjuar për një kohë më të gjatë. Telefonat celular lëshojnë një dritë blu, e cila nëpërmjet neuroneve sinjalizon trurin se është koha për të zgjuar. Ndaj këshillohet që të paktën 2 orë përpara gjumit nuk duhet të mbani afër celularin e ndezur ose duhet të kesh off dritën e tij. Arsyeja tjetër është më e rëndësishme dhe është një provë shkencore, e cila ka treguar telefonat celular shkaktojnë kancer, për shkak të rrezeve që shpërndajnë, të cilat janë konsideruar si kancerogjene nga Agjencia Ndërkombëtare për Kërkimet mbi Kancerin. Për këtë arsye, shumë ekspertët e shëndetit rekomandojnë mbajtjen e telefonit sa më lart përpara gjumit. Po ashtu ata këshillojnë edhe që zakonisht të mbash kufje në vesh, në mënyrë që veshit të mos jetë i lidhur drejt për drejt me telefonin. Këtu bëhet fjala kur flisnim për orare të zgjatura dhe komunikoni me të afërmit tuaj. Kështu sa më lart kokës gjatë natës të mbani telefonin, duhet të mbani edhe shëndetin më të fortë, pavarësisht studimeve dhe rezultateve të tyre për efektet që mund të ketë pas një kohë të gjatë mbajtje e telefonit afër kokës, mjekët këshillojnë t'i parandaloni rreziqet. Nëse nuk ka një arsye tjetër për ta mbajtur telefonin gjatë natës, një komodin, pranë ose një raft, e lini në dysheme, pranë në shtratit me volum të lartë, në mënyrë që të dëgjoni alarmin ose zilet në mëngjes. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ka raste që për shkak të stresit dhe të lodhjes së ditës, kur bijem të flem, nuk na zë gjumi. E në raste të rutinave, rekomandohet që të flen 7 deri në 9 orë rresht, por trupi dhe mendja të jetë gati për ditën pasardhëse. Sidoqoftë, nëse keni probleme të bini në gjumë, duhet të dini që për fat të mirë, ekzistojnë përbërës natyral që mund të ndihmojnë keni një jetë më të shëndetshme. Në këtë video do ju tregojmë disa pije që do ju ndihmojnë të bëni një gjumë më të lehtë. E fillojmë me qumshtin e ngrohtë. Qumshti i ngrohtë është një nga opsionet më të mira për të nxitur një gjumë më të thellë dhe komod. Ai përmban tripofan, i cili rrit serotoninën në tru, një substancë që na jep ndjenja lumturie dhe mirëqenie. Hormoni melatonin prodhon më shumë nga këto kushte dhe kjo është thelbësore, pasi është e aftë të zgjojë gjumin edhe për ata që vuajnë nga pagjumësia kronike. Çaji i mentes. Çaji i mentes lehtëson dhimbjen në stomak për shkak të vetive të tij antiinflamatore, duke çliruar muskujt, mentja gjithashtu zvogëlon intensitetin e tyre, duke lejuar trupit të pushojë si duhet. Nëse jeni duke u përgatitur për një provim ose një prezantim të rëndësishëm që ju mban nën stres, ky çaj është një opsion i shkëlqyer për të marrë parasysh. Lëngu i qershive. Lëngu i qershive si qumshti përmban tripofan, prandaj mund të prodhojë hormonin melatonin,
duke përmirësuar kështu cilësinë tuaj të gjumit. Ky lëng është testuar në disa studime për të trajtuar pagjumësinë dhe është provuar të jetë një nga opsionet më efektive për ta luftuar atë, dhe sigurisht më shumë orë pushimi gjatë natës. Qumësht kokosi. Qumështi i arës kokosit përmban magnez dhe kalium, dy minerale që antafta të relaksojnë muskujt edhe të sigurojnë një gjumë më të mirë. Përveç kësaj, zvogëlojnë presionin e gjakut dhe entjen në veshka. Falsasive të mëdha të elektroliteve natyrore ndihmon trupin të ekuilibrohet dhe të relaksohet. Smoothie banane me qumësht bajame. Bananet gjithashtu përmbajnë tripofan. Përveç dy mineraleve kryesore për relaksimin e muskujve, kalium dhe magnez, fruti ka një efekt qetësues që funksionon në mënyrë integrale dhe zvogëlon stresin fizik. Gjithashtu, sasia e saj e fibrave dhe karbohidrateve mbush stomaku dhe çon në një ngjitje të ngopjes që do të rris dëshirat për të fjetur. Çaji i jeshil është i pasur me antioksidant dhe një pije për të marrë parasysh për çdo kohë të ditës. Sidoqoftë, kur bëhet fjala për gjumin, çaji i jeshil me dekafeinë është alternativa më e mirë. Ai përmban një përbërës i cili promovon relaksimin dhe lëshimin e stresit fizik, duke ju ndihmuar që të keni një gjumë më të gjatë dhe më të qetë gjatë natës. Gjithashtu mund të përdorni edhe qumështin e bajameve. Bajamet janë të ngarkuar gjithashtu me të gjitha përbërësit e nevojshëm për të marrë një gjumë më të qetë dhe më të thellë. E pasur me magnez, qumështi i bajames ka provuar të jetë shumë efektiv kur bëhet fjala për promovimin e gjumit, për shkak të efektivitetit të këtij minerali. Si qumështi i lopës, qumështi i bajames ka tripofan dhe falë kësaj, trupi mund ta prodhojë melatoninën. Ky hormon është thelbësor për të rregulluar oraret e gjumit dhe kjo është arsyeja pse shumë njerëz me pagjumësi kronike priren të marrin shtesa të melatoninës për të fjetur si duhet. Çaj kamomili ka një efekt zbutës në trup. Zakonisht rekomanduhet për dhimbje në stomak, pasi ndihmon në tretjen dhe lëshime të tensionit të brendshëm. Sidoqoftë, kamomili ka provuar të jetë shumë efektiv në zvogëlimin e simptomave të stresit, siç janë pagjumësia dhe ankthi. Çaji i rënjëve valeriana rekomandohet shumë për të nxitur një gjumë natyral dhe të thellë, duke pasur parasysh sasinë e tij të antioksidantëve dhe acideve valerianik. Përveç kësaj, ajo zvogëlon fryrjen dhe stresin fizik dhe mendor. Një studim i kryer te gratë në menopauzë tregoi se mund të ndihmojë shumë në parandalimin e ndërprerjeve të gjumit. Me të gjitha këto përbërës që mund të përdorni, do të bëni një gjumë më të mirë dhe më të qetë. Mund të ketë një mori arsyesh se pse nuk ju zë gjumi gjatë natës. Arsye të cilat fillojnë që nga probleme shëndetësore deri te stresi i tepërt. Këto shkëputje të gjumit të natës i ndodhin gjithsecili në periudha të caktuara të jetës dhe zakonisht nuk janë shqetësuese. Problemi fillon kur ju përjetoni pagjumësi në mënyrë të vazhdueshme dhe nuk e kuptoni se çfarë po i shkakton ato. Mungesa e gjumit për të lodhjes së tepërt dhe mbingarkesës së trurit mund të bëhet shkak edhe për zhvillimin e një sërë sëmundjesh të organizmit. Ktu përmendim obezitetin, presionin e lartë të gjakut, sëmundjet të zemrës, diabeti e deri te vdekja e parakoshme. Nisur nga kjo, ja disa arsye kryesore se pse vuani nga pagjumësia kronike. Mosha. Sipas mjekëve, mosha është një nga faktorët më ndikues kur flasim për pushimin e mirë të mendjes dhe të trupit. Dhe personat e moshuar vjetre se ora biologjike e fjetur ndryshon gjatë viteve, duke u ngushtuar në kohë të pakët pushimi dhe gjumë të parregullt. Stili i jetës. Një nga shkaqet më të zakonshme të pagjumësisë është padyshim stili jo i rregullt i jetës. Konsumimi i alkoolit pa kohë përpara se të shtriheni për të fjetur mund të jetë edhe shkatrimi i gjumit tuaj. Ushqimi para se të shkoni për të fjetur mund të jetë një tjetër arsye që provokon dhe acaron stomakun dhe organizmin. Së fundi, siç dihet, kafeina është armiku më i madh i gjumit të mirë dhe të qetë. Ekspertët thonë se ndryshimet e vogla të stilit të jetës duhen ndjekur edhe me këshillat e duhura që do të përmirësojnë gjithashtu edhe gjumin tuaj në mënyrë rrënjësore. Në shumë raste, ilaçet që merrni për sëmundje të ndryshme mund të jenë duke luajtur një rol të pagjumësia. Kryesisht disa lloje të ilaçeve që përdorni për të trajtuar tensionin e lartë të gjakut, astmën dhe antidepresantët. Tensioni i tyre mund të jetë të përshpejtojë ose të ngadalësojë disa procese të organizmit, gjatë të cilës mund të prishë edhe gjumin e qenë gjatë natës.
prandaj tregoni të kujdesshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, do ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.